Mbretëria e Bashkuar po shton me shumë shpejtësi testimet për variantin brazilian të koronavirusit, që është shumë i transmetueshëm. Ministri për vaksinat Nadhim Zahawi kërkoi gjurmimin urgjent të rasteve të dyshuara dhe i bëri apel një individi të infektuar me mutacionin e ri që të vetë deklarohet pranë autoriteteve. Ky person ishte një ndër një milion veta që u testuan me 12 dhe 13 shkurt, por duhet të identifikohet pasi nuk ishte dhën informacionin e duhur. Ky individ rezultoj pozitiv me variantin brazilian më shumë se dy javë më parë, por mungesa e mundësisë kontaktimit vë në alarmë autoritetet britanike pasi mund të ketë transmituar virusin tek shumë të tjerë don't allow anyone to come. Sigurisht ne nuk lejojm askën të vi nga Brazili vetëm nëse ata janë shtetas britanik apo banues në Mbretërinë e Bashkuar. Ata që vijnë nga këto vende në listat kuqe duhet të karantinohen në shtëpi ose hotel, si dhe të bëjnë tre teste para nisjes, 2 ditë pas mbërritjes dhe 8 ditë më pas. Britania ka konfirmuar 6 raste me variantin e identifikuar në qytetin Manaus të Brazilit, kundër të cilit vaksinat shfaqen të jenë më pak të efektshme. Mutacioni P1 është shumë njashëm me ato të zbuluar në Afrikën e Jugut, që kanë ngritur shqetësime të njashme në këtë shtetë për shkak të transmituar shmërisë së lartë.